Nën toka e parkut arkeologjik kombëtar të Butrintit vazhdon të surprizojë edhe arkeologët. Dalja në dritë e forumit romak është shoqëruar edhe me zbulimin e disa kolonave, gjetjen e 200 monedave si dhe shumë punimeve në qeramik, xham dhe metal. Atje kemi një mbishkrim, pjesë të skulpturave, kemi kolona, të ngjitura, ndoshta janë më të rëndësishme. Nuk ka asnjëherë nuk kam patur kolona in situ të ngjitura. Së zgjedhur asnjëherë, ky është viti i parë. Kemi shumë objekte, disa nga ato janë monedha të periudhave të ndryshme. Kemi gjetur një monedhë argjendi deri tani dhe disa objekte të vogla që janë prej xhami apo prej qeramik. Për herë të parë një ekspeditë arkeologjike në Shqipëri është bashkuar edhe një arkeobotanist që studion shtresat e tokës ku bëhen ngërmime, duke përcaktuar edhe preferencat ushqimore të periudhave të ndryshme të jetesës në qytetin antik të Butrintit. Për momentin kemi filluar të studiojmë rrethimet e furrës që është zbuluar në gërmimet e vitit të kaluar në Butrint. Kemi bërë disa zbulime mjaft interesante, për shembull fakte të tilla që dëshmojnë se ekonomia ishte e bazuar përgjithsisht mbi kultivimin e dritërorëve, diellet ishin të pakta dhe nuk kemi gjetur pothuajse asnjë lloj fare. Kemi gjetur bishtajore që janë në gjendje të egër dhe jo të kultivuar, si dhe rënë të tjera që mund të jenë në gjendje pyjore. Ndërkohë sa i përket zbulimeve të fundit, forumi sipas specialistëve është godina më rëndësishme e periudhës romake dhe daton rreth 2000 vjet më parë. Monumenti që për nga madhësia vjen i dyti pas teatrit antik, ka marrë thuajse formë të plot, duke ushtuar listës së monumenteve të vizitueshme. Por natyrisht pjesa kryesore e tij është një kishë, ndoshta më e vjetra e ngritur në Butrint.